Shpeshherë është ngritur problemi mungesës së infrastrukturës së amortizuar të rrugës dhe trotuareve në lagjen numër 1 të qytetit të Pogradecit, që ndodhet në zonën industriale. Kjo rrugë është mjaft e frekuentuar nga banorët të qytetit dhe fshatrave përreth, por edhe nga automjetet të ndryshme. Situata është e vështirë për moshën e tretë dhe prindrit, të cilët kalojnë me karrocat e fëmijëve të tyre. Amortizimi i rrugës vështirëson lëvizjen e automjeteve dhe qytetarëve, të cilët janë të detyruar që të kalojnë përmes kësaj rruge. Banorët shprehen se rruga duhet të riabilitohet. Nuk u mbahet mend se sa vjet e ka kaluar këtu. Ju sa kohë keni që ju banoni këtu? Unë kam qenë 95-ën. Nuk është bërë. Po ne mendojmë që është e rrezikshme bilesandim të është më keq rruga. Kështu që është e nevojshme, po kush ta bëj? Po trotuaret duhen, rrugët duhen, të gjitha duhen. Ne dakord jemi për më të mirën apo jo? Kjo problematik prej kohësh është qetësuese për banorët e qytetit dhe si e tillë ende nuk ka marrë një zgjidhje nga Bashkia Pogradec.